I sinqert, rri njeri i drejt, nuk ke nevojë me nejt konstruito, me nejt i, si i thotë, i ndërtum nga nuk di ça. Qetëso mo vlla, rri mo vlla me njeri. Çfarë do no kar konstruito? Kuptoj unë, e di unë çfarë them, plasi kar, e di që më kupton. Po ti ti menon shqiptarët, thonë s'kuptojnë italisht. Edhe do me rri më. Çe bythqiri, ku i shkoi menja? Çe bythqiri, ë? Jo, menja se unë e di se më dalin fjalët italisht, e shifsha nënën, pse më dalin italisht nuk e di, po s'ka problem. Kush don kuptoj, kuptoj. Kush nuk do kuptoj, Këtë marrë... Unë zef, unë zef bythqiri, unë zef. Po bythqiri vetë ke bonte se ma çaj majën e majën të majës. E kuptove, e kuptove. Je bo si shpëtimi, dyra tavolinës më shpull, më grësht. Është mësit. Ashtu i bje dhe bythës, se zonë Mos ka pas në Po, po e shaka, ai shif shara, a thu ti si i ra bythës me vërtet? Jo më i kam ra, po njonës, po s'mu thas tu. Më ra, po s'mu thas. I kam ra, tha e pranoj, e pranoj. E pranoj më në fund e pranoj. O, u bo në burr, shyqyr i shif shara të bo në burr e pranove. I kam ra, tha i shiu rap të pranoj. Allah, zemra, je, je karter, je burr, ti je burr. Nuk ka ma burr, burri që burri pranon gjonë. Bravo zemra, e pranoj i shiu rap. Po, ke po, po. Kjo po, ka, po, e pranove pra, bythqir e pranove. A the i kam ra? Kur shkon me femën, ta shpjegoj se ti për lasdin se s'ke Po zemra, unë nuk po them që nuk i do femra, ti i don, unë s'po them që s'qi pjell, se e qin pjell dhe nuk kar. Po ti, ti ku qi pjell tjetri të qi ty nga mrapa. A kupton? Ti s'e ke problem. Ku i ke pa më këto? Mos hym gjynaf me zotit të bë kryshin, o o ko që kanë arë. Bisha, o Bisha, ku i ke pa Bisha? Ku i ke pa këto gjëra? Ku i shef? Në ëndrra. Kam pa. Jo se po i po i po jep shumë me detaja. Ku i ke pa në ëndrra po, këto gjëra? Po na ke myt me kafe. Na ke ngrit tensionin. Kebe mos gel mos bjer me kafe. Unë pi kafe Glenit i ngre tensionin. Plasik. Oh, zoti. Va bene, mo dong, dang, dong, seguimi, grazie del rispetto. Basta non sia un profilo fake. Se sei un profilo fake o mi dici di venire in agenzia, scordatelo. Mi stanno sul cazzo agenzie. Nessuno ti regala niente per... E, flit mirë, bythqir. Mos flit ashtu me agjencitë. Po psi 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 përgjigjesh rob ashtu ashpër? Do te maja maja të majës. Të karit. Të fëndëth. Tyre, piçke. Ja ndërro, jam i sigurt. Kebe, mos ma pse, pse ma cërën më kebe? Pse ke qejf ma cërën? Po, po, kush po ta cëro, po, po, shumë po bëjmë, po bëjmë muhabet, po bëjmë shaka, ti mos ta cëro, rri qetë, për të... Pse s'e cëro, më? Të maj, ke kaluar. Ke kaluar BMW. A të më bëni xhiro me BMW? Kam biçikletën time, jam rregull. Po mirë, më por muhabeti i gjotë ty ti kur të thot tjetri e them të shan. Që ti bëj? Në internet. Ti mushe menjën, e supozem, e supozem, të thënë një bythqir, mushe menjën që si e bythqir dhe mbyllet si muhabet. Jo, më shok, s'kam, s'jam tu me mush menjën pra s'e kanë askujt. Okej, be. Që të po zemra, mbyllim si muhabet. Thy s'jam, bythqir, shnet, e maroj. Mirë, ça do me myll ti mër? Ça do me myll ti mër? Thun fali tash, mas 3 sekondësh, fal s'ta tham mo, mas 3 sekondësh, fillon prap muzika. Po rrje. E kam super menç. Tu ka shpif më kjo jetë me mu zemra. Tu ka mësi jeta. E kam mësu, ja kam marrë dorën. O, po, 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 grazie o çuna. Grazie më së gjithëve. Jo, jo, nuk beso, nuk je. Ja karti, falënderojmë njerëzit. Aksemani, Çez. Falënderojmë, o piçke, ça kari don kon, se këtu kar. Falënderoj ka dushë. Mos bërtit ore bythqir, mos bërtit. Ka bythqir vet. Piçke. Bërtit ore kar, se na çave karin. Ka marr piçke, po ta them edhe herë, mos ma çaj majën e majës, po ta them edhe herë. S'do më qenë kaq vulgar si ti më ke bërë vulgar. E, o Gleno, do do të bëj do të bëj pyetje për për anglisht. Si i thuhet telekomandës anglisht? Po e gjeta. As me të fut me. S'du me ti përgjigje. Ti del aty pastaj do me dalë aty ku don ti. Ja. Po rri e ke se s'kena le dje, po ec na lëra atë. Po. Jo me fut më tha. Prit. Po më këtu jena, të pi kafe, po se vëj me. O Gleno, po e gjete, po e gjete si e ka emrin kjo. O zoti i madh, o një çka ka bën, ka shkuar O Gleno, po e gjete si e ka emrin kjo. Ça është kjo? Ça është kjo zemra? Shoh mirë, nuk bën mirë kamera, s'di, u prish kamera, nuk e di, nuk shoh mirë. Ara pyetësirë se shef, ajo është, ajo që han ti mjes drek dark. Ti do ta Po si quhet pra, si quhet? E han ti mjes drek dark shoko. Po si quhet, si e ka emrin, e ka emër. Prej, edhe po s'të fut, prej e copa copa që të hyn. O zemra, ça them unë, ça thotë, u them si e ka emrin, nuk kar. O kar e vet. Si e ka emrin zemra? Se ka ashtu, kape tamam si me e kap. Jo, ashtu kape ti? Jo, ashtu kape ti? Kape si që mësu me e kap, mos e kap si femën e keqe. Kape si që me e kap, kape tamam. Ta shofësh mirë. Ça është kjo, bur si e ka emrin? What, what this name? Come si chiama? Come si chiama? Di me ballu, di me ballu si pilsa me ke me ta fut. Po mlera. Come si chiama? O bythqir, come si chiama? O bythqir. Come si chiama? Nuk ja del o kebe. Lodhë shkot, nuk ja del me mua më kebe. Pra Come si chiama? Si e ka emrin? Po si ja the emrin një bythqir atëherë. Zgjidhe më. Frut më vlla, disha është frut. Për zotin, po si ja the emrin një bythqir. Se maj me. Oh! I ra nga dora, s'din, s'din, është i ri. Ça ra nga dora, ça ra? E di ti? Ajo që shtrëngove këtë dora. Sa frikë ke mër zemër, bë, ça të ka bo kjo mër bra? Mirë, mirë. Po sa frikë ke, o Ama burr, s'ka i frikë. ka kar, ik, i ka bythqir.